E jo, kemë thonë dhe shatoti për videon e sot shme është prej Balit. Falënderit shumë Bali, që ke komentu i parë, Allah i shpërblet, edhe falënderit shumë për supportin. Po shkojna me në skin tjetër, për bajtë të intron. Qëka është kjo video? Kjo video është që ju kom të regu lejtarin që e kom morë një super lejtar në e-futbol. Edhe pse kom një vëse AI, vëse kompjuter, apë tema kryesore u kanë për të lejtari, e jo për të loja që e lujën. Kështu që shpresoj që kam ju pëlqyer kjo video, bane like, bane subscribe, share video, në themi back në përfundim. Po, ke më fëmë lëri këthime video në veç dhe ishtë me thonë që aj lejtari është ki giganti këtu që jeni të po, edhe e ku mërë si kur 27 vjeqar, edhe nota 104, edhe sheje kapitenit, do me thonë është fire, edhe Messi si 27 vjeqar, do me thonë kena me lujt me Messi si 27 vjeqar. Muriqe, ooooh! Ok, s'ka lidhe. 1-0, 1-0, bravo Vedat Muriqe. Je shqiptar, ta shlova gollin. Hajde, vazhdojnë, next. Mëse meni seriosisht për famulli këtë ljoj se këll e s'pësejnë sak, ose masaksisht tema kryesore e kësaj videos është vetë me ju kalzu mesin sa lejtar është. Sa, me ju kalzu mesin qëfar nuk e ka. Sa lejtarë që vetat Muriqi me Araujon. Ajde Neymar. Që mëre kapit topin mëre. Aja, o! Ajde, Gondogan! Uapa! Smriti topi deri te mbreti historisë futbolit më i miri gjitha kohrave Lionel Messi. Dy me zero. Ok, s'ka lidhë, let's go. Edhe më thonë dhe sa jam që prej gjumit, për atë arsye se jam të mujtas me lujt. Mu do kanë ka dy lojtarë këtu. Qire mërë, që kjo s'ke folla. Me hile ke që kjo, ej! A unë, ma thonë dhe një ke që është ka pëngjitët lejtarit direkt, se jam të lujtë vëse AI e këmë bo superstar. Nuk jam të lujtë me lejtar online. A kam lejtar poshtë, mëre. Messi, oh, no way! E nali shutin. E nali shutin se për ndryshe ish balafacu me një rezik ekstrem të madh. Hajde. Este posht. Au nani. Ok, më pësa më le, shemi pas pak me pjesën e dytë. Ok, më pësa më le, uri këti me pjesën e dytë. Indrova do zavëncime. Edhe e vënë Messin pozicionin nalt. Ta shumë si qka është në gjendje me bo. Edhe nuk e lash me kalu lejtari. Na, na. Ta shumë i tarë se qka bojnë. Hajde. O, 20 vjeqari aty.
Për po bërë, e hupi topi, ne vojtë farë presioni, se lash me vazhdu më tutje, presion non stop. Qështu. Ope! No, foul! Ske për foul për hajt. Që kjo ske për foul për hajt. E që tu të kishë përfundu topi të kom të mesit, ishko ngall. Po, foul dasht i loja, foul në tjetë. S'kisha me bo, loja e ka gjithë shka në kontrol. Ajde, apet presion, ajde. Vesh ta shetë që kjo mës t'ish bo foul. Hope, balde! Hëtë. Rafi! E që kjo, kje për foul, oj loj! Që kjo, kje për foul! O, o, te atim, ve! What? Që kjo, s'ke në regull, pa ajtë. A u t'i atim ve, Rafinjën e thajti kejtë e zhagiti për toke. Heke. Hajde. Ha, qëfar t'hek ve topi, oh! Messi! Qire mërë që ishtë mërit i topit e shoqa? No, ej, saj... Lele, vëse, ej, aj, ma famë, le, e ki ekstrem slim me lujt. Kur lunë online, okej, kitë bazot të rjeti, po, kur lunë, vëse, ej, aj, është shumë fështirë. Kire, smërin topi, all tanë, topi smërin. Që aha! A pove! Plus kësën golmoni a merë topin pin kam. Okej, s'ka lidhe, në ta fitan lojnë. Pas t'lja, okej, më dhe më le, e fitoj lojnë s'kena s'ka me bo, shihemi në përfundim. Okej, më pësa më le, shpresë e që këtë pëlqia dhe që kjo video. Nuk e di sa u kam video e gatë dhe që kone video super fire, interesante. Shpesa që ju ka pëlqyë që kjo video, farimderi që e kini këshirë video në dhe në fund. Mësë harën me bu like, share, subscribe, dhe shemi në video në tjetër. Peace out!